Është lëshuar në përdorim rruga që lidh fshatin Dobërdoll me autostradën. Në promovimin e saj ka marrë pjesë kryetari i komunës së Vrapçishtit Isen Shabani dhe banorët të këtij fshati. Rruga e asfaltuar ka gjatësi prej 600 metra dhe gjerësi prej 5 metra e gjysmë. Kjo është faza e parë, ndërsa e dyta do të zhvillohet nga muaji shtator. Kryetari Shabani bëri të ditur para shtrimit të asfaltit, janë bërë të gjitha instalimet nëntoksore. Sot bashkë me tjetarët, një grup tjetarësh nga fshati Dobërdoll dhe ekipin tim, ne sot ndjekim drejt për drejt të punime dhe dëgjoja edhe banorët e lagjes që jetojnë këtu, në atë sa janë të kënaqur me punimet që kemi bërë ne. Në fazën e parë kemi realizuar 600 metra gjatësi, 5.5 ka gjërësi dhe pjesë e trotuarëve ansorëve. Kemi rregulluar edhe gipin, ujësillësit komplet gip të ri, edhe kanalizimet që kemi pas në mandatin e parë. Besoj që është një rrugë me gjitha standardet, ashtu siç edhe në çdo promovim tonin, ne e kemi si moto që komuna e Vrapçishtit nga një komunë rurale në një komunë urbane. Kostoja e këtij investimi është 200.000 euro, para të siguruara nga thirrja e parë qeveritare për komunat. Shabani tha se instalimet nëntoksore janë bërë me financim të vetë banorëve. Vlera është 200.000 euro, do të thonë vetëm si projekt, pa pjesën e anësorëve dhe gipin, ku në këtë pjesë kanë kontribuar vetëjetarët, konkretisht do të thonë lagjat të cilët banojnë këtu. Në atë pjesë nuk flas dhe nuk jam kompetent, atë kam pas përgjegjësi vetë lagja, kurse si projekt është 200.000 euro dhe janë të siguruar të gjitha mjetet me thirrjen e parë që ka qenë nga qeveria, mjetet të dedikuara pikërisht për banorët e komunës së Vrapçishtit, ku në atë thirrje ishte për kokë banori 45 euro. Kjo është faza e parë, tani shpresoj që të presim gurbet shit tanë, të kalojnë domethënë sa më mirë dhe pjesa tjetër do të fillojë mbasi që e kam në ndërmend pas që të largohen gurbet shit. Në muajin shtator të fillojmë edhe me pjesën të përfundojmë komplet rrugën. Mesin e banorëve kishte edhe mërgjimtarë që ndodheshin në vendligje. Ata shprehen të lumtur për investimin e bërë dhe urojnë që më ketë dinamik të vazhdohet edhe në të ardhmen. Nga ana tjetër, banorët e lagjes thonë se asfaltimin e kësaj rruge e kanë pritur mbi 20 vite. Na që jetojmë në mërgjim, na shohina, e thot shumë gjana shohina, po jemi të kënaqur e duhet të jena të kënaqur se ne ka mësuar që tash kur të vinë mërgjimtarët mos shkojnë në përfshatra të tjerë, po të vinë çdo kush në përfshatin e vet. Do të thotë a bën një investim, edhe ashtu u bë, do të vazhdoj akoma. Na jemi me të vërtet befasuar jemi. Edhe shpresoj që do të vazhdojnë që që kanë filluar, edhe do të jetë në rregull gjithçka. Këtë rrugë kena pritur afër mbi 20 vjet. Fal kryetarit ton, Isen Shabani, që ne i mundsoi këtë rrugë, me të vërtet u angazhuam edhe na për ujësillësin, por investimet më të mëdha i bani kryetari. Faleminderes edhe një herë në emrin tim, në emrin e shokut, kolegëve, muhallës, çashtu që ne jena me të vërtet kënaqur. Paralelisht me asfaltimin, janë rregulluar dhe trotuaret nga të dy anët e rrugës.